Postan Jotek Shikon, si lukë të statistikat. Pane okay, I pala menshëm Sills nga prapa. Të dosh më punë zritin e shpejt dhe përfundimi aksionit I sukseshëm nga Texas Sills. Sills? Bukur Sills, deri në fund. Loje ti një me një. Edo kryezio për sëri. Në në bitë me topit në gjithë me pushën e ti dhe Sills. Arrin të. Dupo djetë. I pala me që zizës. Desi Sills me deportimi në Edward. Tjetër faul. Sills. Si vetëm shëron. A I lëzit do abi vjedhur tani nga Sill, sa rinë të mbanë rënë do abi abi. Avantajin e dy shifrave, a jo zaj. Pasimi për Sill, si mjaft mirë edhe kërë. Sak me gjitha të, edhe se para pra kisht realizoj. Sills në anë tjetër vetë, qkon deri në fund, realizon dhe ndalit edhe në mënyrë të pali juart. A pasimi për Sells, Mala fund, realizon për Mala, në ndalë dribdimin, nuk pa ku, me gjitha të Sells, tenton në sekundat e... Lina I papa me që të si Sells vjen nga prapa, asistimi vera më nalë, prapa shpijen së më nalë. 100% saksi për dy. Gjese mamë dhe tjeqë, në këto minuta në vazhdem, në anë tjetër, por... Sills lëvizje fenomenale e ty deri në fund. Shkon deri në fund, atë se rame nuk është I sakt mushit. E në kundërshtojnë Desi Sills. Sills do të ndonë edhe njerë për 3 pik. Edhe kësaj radhe është I sakt. Sills për 3. Sills I sakt. Volevic nuk shënan. Këthe e topi për sëri. Në në tjetër, gjuajtja për 3 është I sakt. 13. Volevic në në tjetër. Gjuajtja mire bashkimit. Sills në në tjetër për 3 sekundore. Në janë zaj. Volevic. Dhe kriot e Proton Kejbo Prizreni plus 11 Mitrovicasit edhe në qëreku në tret kontrolojnë gjithë qka realizon me gjitha të Sills 37 48 edhe kryezio nuk qëllon nga distanca Sills atje Deshman Gref Kolevic Tomi për para kërështë I vetëm në anën tjetër Desi Sills në reverse Arin për para për Sills Sills liruar atje pati apsir Aloka I pala me që Sills nga prapa në tash më këmë I zritin e shpejt dhe atje do t'kemi edhe t'imë rivalitet dhe në fund Sills Fantastik edhe një Shkon pasimi Në njerë një të tupim në venës I shkutër të timi Mushic nuk shkon me gjitha të pasimi Shini Sills farë asistimi E qëra gjequne rëzua
që ishte kastratja I që ka këtë personale. Nuk ndodhi ajo e tani. Kapi djedur e Mitrovicaze. E ka bën edhe Hajrizi. Sills, që vizja fenomenal. Shalom.